Okej, Iliri rikthehet, ju lutem mundsoni lidhjen atje. Ilir, ndërkohë që përshëndetesh me fermerët e tjerë, unë do doja t'ju kujtoja një tjetër moment shumë interesant dhe simpatik gjatë kësaj jave. Së shtunën në fakt, keni zhvilluar një sfidë shumë të bukur dhe plot energji në kuadër të festës së ditëlindjes së super brandit italian, Dorelan. Por këto nuk janë ditë feste vetëm për Dorelan. Janë ditë feste edhe për çdo klient që ka ulje speciale për ditëlindjen, nga 30 deri në 50% në çdo produkt, si dyshek, jastëk, toper, krevat e tjerë. Uljet do të zgjasin deri në 31 maj. Dorelan, dormire bene, vivere meglio. Dormire bene, vivere meglio. Tani, grupi fitues, më dëgjoni pak me vëmendje. Po. Grupi fitues që ka rrëmbyer më shumë likes në adresën zyrtare të Ferma VIP dhe në atë të Dorelan është Gjisi, Moza, Kostana. Grupi i Mozës, Visit, Kostanës! E meritoj një Urime! Do të fitoni një kupon me vlerë 2000 euro, i vlefshëm për blerje në çdo dyqan Dorelan në Shqipëri ose në Itali. Urime grupi! Do kthehem tek ju pas klipit, shohim të klip dhe ka publicitet. Rikthehemi pas pak. Fermerët festojnë së bashku ditëlindjen e super brandit ndërkombëtar Dorelan. Ju do të ndajeni në 4 grupe. Do të fitoni një kupon me vlerë 2000 euro, i vlefshëm për blerje në çdo dyqan Dorelan në Shqipëri ose në Itali. Si që të thënë të bëjmë humor, po ideja ta bëjmë sa më simpatike. Qoftë qik, qoftë tek, gjysma e jetës është dyshek. Nuk du më dyshek me gropa. Dorelani të man hopa. Po vjen ditëlindja, Është e imja, është e Dorelan. Nga këtu shtriu, dil tani. Tani ulu poshtë me kokë. Do ta doja një Dorelan. Tani fillojmë këngën. Vjen ditëlindja, s'është e imja, është e Dorelan. Ofertë speciale deri në 31 maj. Flen gjumë dhe festoj. Happy birthday Dorelan. Gruaja ime ka shumë fiksim rritjen, aty rri menja gjithë kohën. O, ty të lumë që pas ke rritjen, se sa për atë punë ta boj unë zbritjen. Sa e butë që është, hajde, Gjoni. Do Dorelan, dormire bene, vivere meglio. Gjoni, po ti këtu? Ah, happy birthday, Dorelano, happy birthday. Unë e provova, e, ky është i mirë. Dorelan, gjumi është cilësia e parë. Ne që jemi në këtë kurvat, a flim se u bë natë? Flej, flej me bojmë rehat. Dorelan, dormire bene, jeto më gjatë.